Ndërsa ish ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri deklaroi se do të dorëzoj mandatin e deputetit me argumentin se do të përballet me drejtësinë, prokuroria e krimeve të rënda vijon hetimet në lidhje me dosjen e trafikut të lëndëve narkotike, ku dyshohet se Tahiri është i përfshirë. Burime nga grupi hetimor kanë bërë me dije se javën që vjen, ish ministri do të rithiret për të marrë në pyetje apo për të dhënë shpjegime në lidhje me provat shtesë të mbledhura nga prokurorët apo të ardhura me anë të letër porosive nga Greqia dhe Italia. Po kështu prokurorët e çështjes nuk kanë përjashtuar mundësinë, se mund të drejtohen gjykatës për të caktuar vendosjen e një mase sigurie për ish-ministrin, pasi me heqjen e mandatit tashmë nuk do të duhet miratim nga parlamenti. Mësohet se grupi hetimor ka tashmë në duar një pjesë të provave të ardhura nëpërmjet letërporosive nga Greqia dhe Italia, ndërsa pritet mbritja e disa materialeve të tjera për të bërë të mundur plotësimin e dosjes. Mes provave të grumbulluara nga grupi hetimor, ka rezultuar se ish-ministri ka kaluar në disa raste jashtë kufive, pa u regjistruar në sistemin TIMS, ndërkohë që mësohet se organi akuzës është mbështetur kryesisht te provat jashtë Shqipërisë. Po pavarësisht ngarkesës dhe verifikimeve të shumta, grupi i hetimit pritet të konkludojë dhe të dorëzojë dosjen për gjykim brenda muajit korrik, kohë ku përfundojnë dhe afatet e hetimit. Ndërkohë pak ditë më parë prokuroria mori në pyetje dhe bodyguardin e ish-ministrit të Brendshëm.